Globalizmi dhe Ortodoksia. Studime të prekupimit ortodoks. Me autor Kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, profesor doktor Anastas Janullatos. Në emisionin e kaluar të nderuar dëgjues, ne shfletuam temën Ortodoksia dhe të drejtat e njeriut, e pikërisht një anshmëri që kërkon baraspeshim dhe paqartësia dhe ambiguiteti në termat themelore. Sot do të trajtojmë parimet bazë të antropologjisë ortodokse lidhur me të drejtat themelore të njeriut, një përmbledhje e antropologjisë ortodokse. Që të bëhet më i qartë imazhi rreth njeriut, që përbën bazën e mendimit ortodoks, do t'i referohemi në mënyrë përmbledhëse pikpamjes së krishterë ortodokse rreth njeriut. Sigurisht një referim i tillë nuk do të thotë dëshirë për të imponuar këto pikpamje në dokumentet ndërkombëtare. Thjesht është fjala për një analizë më të kujdesshme të bindjeve themelore të krishtera që automatikisht ndikojnë në qëndrimin dhe mendimin ton përsa u përket të drejtave të njeriut. Një përmbledhje e antropologjisë ortodokse. Siç kemi sqaruar në parathënie, të nderuar dëgjues, në studimet e këtij vëllimi, të cilat janë paracaktuar për lexues të ndryshëm, rikthehen zakonisht me një formulim tjetër disa të vërteta përcaktuese teologjike, sepse ato formojnë piedestalin teorik për mbështetjen e pikpamjes ortodokse. Që të mos prishet struktura dhe autonomia e çdo studimi, kemi parapëlqyer që t'i ruajmë në formën e tyre fillestare. Së pari, guri themeltar i antropologjisë krishterë mbetet bindja se Perëndia e krijoi Adamin sipas ikonës së Perëndisë. Le të kujtojmë nga Bibla librin e Gjenezës, kreu 5 vargu 1. Mbi këtë themel është ndërtuar çdo pikpamje e mëtejshme biblike për njeriun. Dhjata e re thekson gjithashtu se njeriu është krijim i perëndishëm. Për shembull, mund të kujtojmë Ungjillin sipas Matteut, kreu 19 vargu 4, ku thuhet: "Edhe ai u përgjigj e u tha atyre: A nuk keni lexuar se ai që i bëri ata që në fillim i bëri ata mashkull e femër?" Po kështu, le të kujtojmë nga Ungjilli tek Veprat e Apostujve, kreu 17 vargu 28. Sepse me anë të tij rrojmë dhe lëvizim, dhe jemi, sikurse edhe disa nga poetët tuaj kanë thënë, sepse edhe jemi farë e atij. Pra, dhjata e re thekson se njeriu është krijimi perëndishëm, se është bërë sipas ikonës së Perëndisë. Si thotë edhe apostull Pavli te letra e tij drejtuar Kolosianëve, kreu 3 vargu 10, dhe sipas shëmbëllimit të tij, Perëndia zbulohet jo thjesht si qenie supreme, por si perëndi personale, esenca e së cilës është njohshmëria dhe pjesëmarrja e personave. Njohshmëri në tre dhe trini në një. Shoqëri dashurie e përkryer. Shëmbëllimi i ofrohet njeriut si një mundësi dhe jo si një fakt i kryer. Përfundimisht, ai arrihet me veprimin e shpirtit të shenjt. I tërë njerëzimi e ka prejardhjen nga çifti njerëzor
që ka krijuar Perëndia. Rrjedhimisht të gjithë njerëzit, pavarësisht nga raca, ngjyra, gjuha, kultura, janë të pajisur me dinjitetin e prejardhjes së tyre hyjnore. Ndërsa, mendimi perëndimor ka theksuar më tepër si karakteristik të kësaj ikone të perëndishme mendjen, intelektin dhe vullnetin, teologjia lindore ka nënvizuar në veçanti elementin e lirisë dhe të dashurisë, duke vënë si qendër referimi shoqërinë e personave të Trinisë së Shenjtë në liri dhe harmoni dashurie. B. Por Perëndia nuk është thjesht krijuesi. Është edhe atë i të gjithë njerëzve. Kjo pikpamje theksohet në mënyrë të përsëritur dhe me emfaz në Dhjatën e Re. Për shembull, tek Ungjilli sipas Matteut, kreu 6 vargu 9. Tek i njëjti Ungjill, kreu 23 vargu 99. Apo tek letra e Shën Pavlit drejtuar Romakëve, kreu 1 vargu 7. Dhe kjo pikpamje lidhet drejt për së drejti me bindjen se të gjithë njerëzit pas një përjashtim janë bijë të tij. Rrjedhimisht janë vëllezër me njëri tjetrin. Origjinën e përbashkët të gjithë njerëzve nga fryma krijuese e Perëndisë e ka theksuar në mënyrë shprehse apostull Pavli në Areopagun e Athinës. Perëndia bëri botën dhe të gjithë se janë në të, edhe bëri prej një gjaku çdo komb njerëzish. Le të kujtojmë tek Veprat e Apostujve, kreu 17, vargu 24 dhe 26. Kështu, i tërë njerëzimi mbetet një unitet i madh, i pandar, me qendër bazë ekzistence Perëndin triadik të gjallë. Apostull Pavli, te letra e tij drejtuar Efesianëve, kreu 4, vargu 6 thotë: "Një Perëndi dhe Atë i të gjithëve, i cili është përmbi të gjithë, edhe me anën e të gjithëve, edhe ndër të gjithë." C. Nuk është vetëm fakti origjinës së përbashkët që i lidh njerëzit në një familje, por edhe destinacioni i tyre. Qëllimi i ekzistencës së tyre është që me hirin e Perëndisë të aktivizojnë në mundësitë e tyre të dhëna nga Perëndia dhe të lëvizin drejt sipas shëmbulltyrës, të lartësohen nga një bashkë ekzistence thjesht biologjike në një shoqëri thelbësore personash, në harmoni me të gjitha krijesat dhe me mbar botën, me dashuri të pa interes sipas modelit të qenies së Trinisë së Shenjtë, kësaj shoqërie supreme të dashurisë. D. Por veç origjinës dhe qëllimit të përbashkët, ekziston edhe një pikë tjetër kryesore e një llojshmërisë së njerëzimit. Pjesëmarrja e njerëzve në të njëjtën fatkeqësi, në të njëjtën fajësi. Në piknisjen e historisë njerëzore, njeriu, në vend që të orientohej drejt Perëndisë triadik dhe duke marrë pjesë në shoqërinë e dashurisë të personave të perëndishëm, të realizonte qëllimin e ekzistencës së tij, hynizimin, ai i ungjit egos së tij individuale, refuzoi dashurinë e Perëndisë dhe kërkoi që të ecë duke pasur si bazë kriteret e veta dhe sugjerimet e djallit drejt hynizimit, dhe do të bëheni por si Perëndi, si shtuhet tek Gjeneza, kreu 3, vargu 5. Kjo peripeci e njeriut ka të bëj me karakteristikën bazë të lirisë me të cilën është pajisur. Ishte i lirë që ta refuzonte edhe vetë dashurin e pa interes, ashtu si dhe e refuzoi për të obliguar në dashurin me interes të vetvehtes. Por, me gjithë vetë internimin e ti, a i vazhdon të mbaj identitetin dhe trashëgimin e origjinës së tij të perëndishme, si dhe nostalgjin e parajsës së humbur. Ndërgjigja ortodokse
e di se ka fuqi kundërshtare që veprojnë në historinë e njerëzimit dhe në historinë e çdo njeriu. Por edhe në botën natyrore mund të konstatohet nga njëra anë një harmoni mahnitëse që dëshmon për veprimin e perëndishëm dhe nga ana tjetër ekzistenca e një fuqie parazitare që shkakton përshtjellime dhe disharmoni të çdo lloji. E, në këtë atmosferë të zymt, transcendenca decizive vjen brenda njerëzimit përsëri me iniciativën e Perëndis Triadik, me një lëvizje supreme dashurie, kur fjala u bë mish dhe zuri vend tek ne, plot me hir dhe të vërtet. Ioani 1:14. Trupëzimi i birit, predikimi të cilit përbën kontributin vendimtar të zbulimit të krishterë, i jep njerëzimit një drejtim të ri ecjeje drejt shoqërisë të çdo personi njerëzor me Perëndin Triadik, me njerëzit e tjerë që janë shëmbulltyra të tij. Të nderuar dëgjues, në vazhdim të temës Ortodoksia dhe të drejtat e njeriut, folëm sot për parimet bazë të antropologjisë ortodokse lidhur me të drejtat themelore të njeriut, dhe më sakt, një përmbledhje e antropologjisë ortodokse. Në emisionin e ardhshëm, ju ftojmë të ndiqni të drejtat themelore. Ndoqët, globalizmi dhe ortodoksia, studime të prekupimit ortodoks, me autor, kryepiskopi Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipëris, profesor doktor Anastas Janullatos.